Arben Ahmedaj ka vendosur të flasë padoreza për sulmen ndaj tij. Ai ka deklaruar se nëse spaketon siç duhet aferën me incineratorin e Tiranës, të gjithë do të llahtarisen. Ahmedaj dha sinjale se të implikuarit shkojnë deri te Veliaj. Po ashtu Ahmedaj tha te intervista se ata që nisën të parët sulmet ndaj tij ishin Erjon Veliaj dhe Belinda Balluku. Ai tha se ata nxorën zërat se dosjen e incineratorëve e kishte dërguar ai te Meta e Kryemadhi. Teoria e konspiracionit që un kam dorëzuar dosjen tek Ilir Meta dhe ambasada amerikane është furnizuar nga Erjon Veliaj, Belinda Balluku dhe un nuk e besoj se Edi Rama e ka besuar, sepse është më i zgjuar se kaq. Këtë histori e ka besuar Lefter Koka dhe Mirel Mërtiri. Dosja dihet publikisht ka qenë pjesa e timit të kontrollit të lartë të shtetit, por kjo u përdor si justifikim për të gjetur kokën e Turkut. Cila ishte koka e Turkut? Ishte një njeri që e ka pranuar që ishte mik me Mirel Mërtirin. Po mirë, po ky s'ka marr pjesë në procedura, por ky nuk ka firmosur. Po çana duhet se s'ka firmosur? Ne do ta ndërtojmë goditjen e këtij njeriu dalë ngadalë në mënyrë që nxjerrja në prit politike të kthehet në vrasje juridike. Dhe cilat janë hapat? Filloi gjithë thymnaja. Jo ka dhënë, jo nuk ka dhënë dosjen. Unë nuk e mora seriozisht në momentin e parë që e dëgjova. Ish miqtë mi mundoheshin në treza ta thonin kështu me keqardhje. Po si ka mundësi që ky Ben Ahmeta ja dha dosjen Ilir Metës dhe ambasadës së SBA-ve? Do me thënë sikur i vinte të keq për mua, si të habitur. Një kultivimi, një konspiracioni të gjatë, nuk e besoj se Edi Rama e ka besuar këtë. Por Edi Rama e ka përdorur këtë kundër meje për të gjetur një njerëz që sipas tij i vë tap çështjes së incineratorëve. Thot Ahmedaj.